Oh my god. Banorët e Londrës, por edhe turistët e shumtë janë përfshirë pas ditën e së dielës në panik dhe frikë teksa një autobus dy katësh përtheu teksa po kalonte në urën lembet para pranë Big Benit. Mendimi i parë ishte për një sulm terrorist, por nuk ishte as pak diçka e tillë. Shpërthimi i kontrolluar i autobusit ndodhi për shkak se po xhiroi filmi The Foreigner, ku protagonist kryesor janë aktorët Jackie Chan dhe Pierce Brosnan. Video u publikuar fillimisht në rrjetet sociale si një shpërthim, por më pas gjithçka u sqarua se ishte thjesht një skem filmi. Megjithatë, reagimet negative nuk munguan madje edhe nga deputetët e Parlamentit Britanik, të cilët kanë thënë se shumë anglezë u shqetësuan duke kujtuar shtatkorrikun famkeq të vitit 2005. Por autoritetet thanë se banorët e bizneset ishin njoftuar me kohë që të dielën rreth orës 9 apo 10 do të ketë një shpërthim të kontrolluar.